Pasi pjesa më e madhe e antarëve të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë atje brenda, pas pak minutash do të jenë duke votuar projektigjin i cili është atentati final, atentati më skandaloz dhe më i tmerrshëm që mund të bëhet Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ky nuk është ligji për barazinë gjinore. Ky është ligji kundër barazisë. Ky është ligji që shkatron familjen. Ky është projektigji i cili ideologjizon fëmijët tanë në shkolla. Ky është projektigji i cili rikthen dhe një herë ligjin për agitacion propagandë. Ky është ligji i censurës, i ndalimit, i kulturës së anullimit. Ky është projektigji i cili shkon akoma më thellë në kundërshtim me Kushtetutën e Shqipërisë. Ky është projektigji i cili synon të ndalojë lirinë e fesë, lirinë e besimit, të ndalojë lirinë e fjalës, të ndalojë të gjitha liritë e tjera, lirinë e ndërgjegjes, për të gjithë ju, shqiptarë të mirë, të cilët besoni se Zoti ka krijuar njeriu sipas imazhit të tij, burr dhe grua, nëse pas këtij projektigji të kaluar në ligj do ta thoni këtë në publik, atëherë do ketë masa të cilat janë sanksione brenda këtij projektigji. Qoba nga 1,5 milion deri burgime. Pra, rrëmbim lirie, rrëmbim i familjes, rrëmbim i fëmijëve, është më i tmerrshëm se sa ligji 7501, i cili i rrëmbeu shqiptarëve toka, prona. Pra, nëse pronat e 4 gjyshërve, stërgjyshërve tanë, ne nuk i trashëguam dot, sepse na u rrëmbyen nëpërmjet një ligji, nëpërmjet këtij ligji, nëse do votohet të mbrëmje, do t'ju rrëmbejnë fëmijët shqiptarëve. Është ideologjizimi woke, është marksizmi kulturor i agendave George Soros, është ekstremi i majt i grupeve liberale globaliste në botë, të cilat synojnë të bëjnë ndërhyrje kirurgjikale më të thellë në kulturën, traditën, gjuhën e shkruar, gjuhën e folur, gjuhën e ligjit, gjuhën e sanksioneve në Republikën e Shqipërisë. Ky është projektigji i cili synon të shndrojë fëmijët tanë në kavje për gjatë gjithë sistemit para universitar. Në këtë projektigj kemi një nen që flet për ideologjizimin gjinor në shkolla, nga gjimnazi deri në Kopës në moshën 4 vjeç. Fëmijëve do të mësohet ideologjia gjinore. Ka më shumë se 2 gjini dhe zotëri të cilët na quajnë spekulant. Dhe dini se çfarë ka vendosur brenda këtij projektigji? Që gjinia është përkatësie shumë fisht, e ndërthurur dhe merr forma nga më të ndryshme në bazë të si ti ndihesh, konteksti social dhe shoqëror, si shoqëria ty të shemati kanë quajtur gjinin një rol. Gjinia është një rol, një xhaketë që ti mund ta heqësh, mund ta veshësh, mund ta ndryshosh si të duash gjatë ditës. Ky është projektigji i cili bën ndërhyrje më të thellë në zemrën e kulturës, të traditës, të vetëdijes kombëtare. Nëse ka ndonjë ligj anti-shqiptar dhe anti-kombëtar, pikërisht ky është projektigji. Dhe ne të gjithë jemi këtu këtë mbrëmje për t'i thënë grupit parlamentar të Partisë Socialiste, hiqni dorë pa qenë vonë. Hiqni dorë pa qenë vonë. Nëse doni të votoni brenda në këtë kuvend, ligje kundër njeriu, kundër familjes, kundra Shqipërisë, kundra fëmijëve tuaj, ky është projektigji. Mbase ka ardhur koha që ju të paguani haracin, sepse mbase me shumë mundësi një pjesë e juaj është vënë atje pikërisht për një ditë si kjo, që ju të ktheni mbrapsht nderin, që ju të ktheni mbrapsht emërimin tuaj. Ne jemi këtu sot ju kujtojmë, pavarësisht se si jeni vendosur atje. Ju lutem kujtoni që jeni njerëz. Ju lutem kujtoni që jeni baballar, jeni nëna. Ju lutem kujtoni që brenda jush nga krijimi, krijuesi, është investuar diçka më e madhe se sa thjesht një botë pragmatiste e ndërtuar mbi qëllime përfitimesh. Pushtetin e keni vënë për një kohë. Pushteti ju është dhënë që të administroni në shërbim të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, jo në shërbim të pasurimit tuaj apo të përmbushjes së agjendave të huaja. Pushteti që ju është dhënë që ta përktheni në ndërtimin e familjes, rimëkëmbjen e shoqërisë shqiptare, bekimin e qytetarëve të vendit. Ju jeni shërbëtorë të këtij populli.
Mos përdorni pushtetin që është dhënë, mos përdorni kartonin e modës, që t'i ngulni thikën më të thellë në falcën kombëtare të identitetit kombëtar shqiptarëve. Ky është ligji më antikombëtar, ligji anti-zot, anti-familje, anti-liri, sepse censuron fjalën e lirë. Pas këtij projekti, nëse do kaluaj si ligj, dhe unë do të dajtë përpara jush, do t'i them këto gjëra që sapo dëgjuat, do të ketë sankcione. Asnjë person nuk mund të flasë lirë në qoftë se nuk përdor gjuhën e të qenurit politikisht korrekt. Atë momenti që i themi disa gjëra drejt ashtu si kundër janë. Nëse qytetit i ka munguar ora morale, busulla morale, unë sot dëshiroj të deklaroj që ne të gjithë këtu jemi kjo orë, jemi kjo busull morale. Ne jemi këtu për t'i thënë këtyre njerëzve pa kompromis majtas apo djathtas, që duhet të ndalin së votuari projektigje të cilat shkatrojnë Shqipërinë dhe shqiptarët. Projektigje të cilat qenderizojnë fëmijët në shkolla. Projektigje të cilat synojnë të bëjnë ekspansionin më të thellë të globalizmit dhe marksizmit kulturor në kulturën tonë shqiptare. Deputetët e majtë me në krye ta ulën ballën të cilit i drejtohem sot. Nëse ai do të jetë mik i shqiptarëve, nëse ai do të jetë miku im, nëse ai do të jetë mik i familjeve shqiptare, do të heq dorë nga ky projektit. Ky projektit ka një emër. Na vjen nëpërmjet Ministrisë së Antishëndetit, që nuk kuron pacientët e vet tek onkologjiku, po i lën të vdes. Na vjen nëpërmjet Ministrisë së Surrogacisë, sepse ky projekt nuk është rastësi, është në vazhdim e zinxhirit të projekteve dhe projektigjeve të cilat synojnë shkatrimin tonë kulturor, kombëtar, degenerimin e gruas, jo barazimin e grave, degenerimin e grave. A i dini, ajo ka thënë njëri që brenda këtij projektigji me mbi 30 nene kërkojnë barazi gjinore në sport. Nuk e nevojë të jesh i iluminuar të kuptosh që nuk ka barazi gjinore në sport. Në të kundërt nuk do kishim kategori femrash dhe kategori meshkuj. Por çfarë kërkojnë këta? Ta kërkojnë të fusin tranzinorët meshkuj në sportet e grave. Ta kërkojnë të vendosin tranzinorët në ushtri. Ta kërkojnë të shndrojë shoqërinë shqiptare në një shoqëri woke, tërësisht liberale. Pase mund kemi lënë shumë gjëra në këto vend që ta rrëmbehen. Nuk duhet jemi gati të lejojmë të rrëmbehet dinjiteti njerëzor. Shpirti ynë kombëtar, të qunurit burra dhe gra, të krijuar në imazhin e Zotit. Ne që kemi vendosur të jetojmë këtu, në Shqipëri, duhet të qëndrojmë dhe ta bëjmë betejën tonë deri në fund, sepse nëse për disa pjesë të kësaj klike në pushtet, interesi është të mbajnë pushtetin dhe të marrin favoret nga Bashkimi Evropian apo nga familja Soros, për ne nuk është çështje pushteti, zotëri. Zotëri të votet për ne, çështja është familja. Për ne çështja janë fëmijët, nuk janë para. Nuk e menduar se kjo historia jonë shqiptare nuk jetë ngjashme me ato lëvizjet e mëparshme, që edhe mund të ketë pas devijime gjatë rrugës, edhe mund të ketë pas këmbime interesash pragmatiste. E unë t'ju them që gabojnë, sepse për ne kjo çështje lidhet me shpirtin, lidhet me lirinë. Çka ka njeriu më të shenjtë se sa liria? Zoti e ndërtoi njeriu mbi këtë fakultet, lirie. Ti sot mund të zgjedhësh, je njeri, ose ta praktikësh të qenurin njeri, të praktikësh veten, të praktikësh normën, të praktikësh vlerat. Ne jemi thirrur që të jemi njerëz me dignitet,